Зона історійки Шкодрас чи ніге ндрюша зона Джуадоліт. Лядя Джуадоліт на чутетіне Шкодрас, шльон гарес тепльот на пуштеті локаль. Елепсе ні зон ембройтур, долет ратур на мбетуріна те шумта не ждо ругіць те сай. Пор чутетарет ні ситуате тілеште папрануш, текса таксат пагуан регуліш нерко, мбетурінат нук пастроен. Мбетурінат презервен си мос мекер куркуш. Пар ти пагуем, мбетурінат хилон, па аси, чамо тон тюнет. Shumë e keshe, shumë e trishtueshme, është edhe tabela aty që i thotë, ju të mos lidhni me ndryrinë për tokë, po njerëzit vazhdojnë, nuk kanë atë konceptin e civilizimit e tona. Duhet bërë një zgjidhje tjetër këtë punë, nuk është gazoni që e zgjidh këtë punë, se gjithëherë këtu është bërë kryqendra e tona rrugicave që ekzistojnë këtë vend dhe vini hedhin këtu plenat. Deri kur do të shkohet kështu? Është turp dhe façazes për të gjithë qytetarë të Shkodrës, e në veçanti për bashkinë e Shkodrës, që nuk merë asë një masë për këtë punë. Vetëm i kjo rrugë kryqëzore ka 1.8-6 rrugica. 6 rrugica, asë njëna për rrugicave këtu nuk ka kosha plehnash. E ty me nuk familjarët në duhet e hedhën dikon. Atërë që duhet ma bashkia? Bashkia duhet gjenë mundësin, si gjenë makinerit vogla, makinat vogla, ku vjene i merë ato kosha për shdo rrugicë. Edhe rrugicat nuk mi ngarkohen kjo rrugica kryqëzore. Gjuadoli frekventohet shumë dhe nga turistit e huaj, por nëse situata nuk ndryshon atë numri i tyre do jetë më i vogël. Natyrisht kjo për shkak se ata nuk mund vizitojnë një zonë të mbushur me mbeturina.